14 maj kemi zgjedhje edhe na duhet fitore. Tani un kam nën, kam babain, kam edhe nusën, tani edhe vet. Po më po e di, e di. Çdo vot vlen, pse vim. Po sarro me fitore. Hajde. Si doli edhe një rog, iku dhe muaj. Kryetar, pasu shqetëso. Ja odhëm edhe 4 vjetë. Të dashur qytetar, bëni kujdes. Çdo forme shitblerjes së votës, jo vetëm që dëmton përfaqësimin tuaj, por përbën vepër penale dhe dënohet me burg nga 1 deri në 5 vite sipas kodit penal. Ndaj më 14 maj, votoni të lirë dhe me dinjitet,